Jelek antiplumb, kokore metalike si të policis, armë gjahu, municion luftarak dhe esendit të tira që dyshohet se do të përdoreshin nga grupe kriminale kundër personit dhe pronës, janë gjetur dhe sekuestruar në banesën e 26 vjeçari në lagjin Partizani në Shkodër. Ragim Gila përfundoi në prangat e policisë në kuadër të operacioneve të koduara Tempulli dhe Sundimi i Ligjit. Bazuar në inteligjencën policore, specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve të drejtorisë vendore të policisë Shkodër, në bashkëpunim me specialistët e seksionit për hetimin e krimeve, zbuluan se 26 vjeçari furnizonte me mjetet e nevojshme persona apo grupe kriminale për të kryer krime kundër personit dhe pronës, si dhe e shpërndante lëndë narkotike në afërsi të shkollave. Policia mbastisi banesën e të riut në lagjën Partizani, ku zbuloi 7 jelek antiplumb, 2 paldoreza, 3 maska, 2 paruke, municion luftarak, një kokore metalike, një armë gjahu dhe sende të tjera të kundralishme. Po ashtu në banesën e tij u sekuestrua dhe një kavanoz dhe 13 pako të mbushura me kanabis, si dhe një sasi tjetër e kësaj lënde ndarë në doza gati për shitje në afërsi të shkollave, lokaleve dhe në zonat të ndryshme të qytetit të Shkodrës. 26 vjeçari Gila do të gjykohet për prodhim dhe shitje narkotikëve, prodhim dhe mbajtje pale armëve luftarake dhe municionit, si dhe prodhim dhe mbajtje pale armëve të gjuetisë dhe sportive. Policia në bashkëpunim me prokurorin bjojnë hetimet për zbardhjen e plotë të kësaj veprimtarie, kapjen dhe vënien në prangat të shtetasve të tjerë të përfshirë.